Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Zotit, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Të nderuar televizionist të televizionit prezident. Ju përshëndesim me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mirësi, bekati të Zotit qofshin mbi ju dhe familjet tona. Të nderuar televizionist, jemi së bashku këtu në ambientin e televizionit të Prizrenit në emisionin ton Kuvendet e Ramazanit. Ku gjatë gjithë muajit të Ramazanit do të jemi së bashku me xhallar të ndryshëm nga Prizreni dhe më gjerë. Ramazani, rast ideal për ndryshim, është tematika e sotit me cilën njerët do të flasim me hoxhën tonë të ndëruar, njerët dhe kryetarin e këshillit bashkisë islame të Prizrenit, magjister Besim Efendi Berisha. Kryetar, mirëserdhe. Mirëserdhe që jemi për ndihë në fesë. Ramazani është muaj sakrificës, muaj ndryshimit, muaj mëshirës, muaj ku njeriu jep më të mirën e tij për t'u afruar tek Zoti Xhelleshanuhu. Kjo tematik është ajo për cilën neve sot do të flasim së bashku me hoxhën tonë të nderuar. Hoxhë nderuar, Ramazani është muaj mëshirës dhe ndryshimit. Cila është ndjesia ku na vije Ramazani? Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falenderojmë Allahun, dërgojmë salavatën mbi shpirtin e pejgamberit alayhis salam. Falenderojmë Zotin Xhelleshanuhu për këtë mirësi të Ramazanit, që na ka bërë të mundshme me mbrojë Ramazanin shëndoshë mirë, ne familjet tona, të gjithë besimtarët. Ata të cilët e kanë mundësinë me agjëru, është mirësia më e madhe që mund me i godit një njeri në Zotin Xhelleshanuhu sa është në jetë. Pra, krejt mirësitë që i kemi me i numru, Ramazani është mirësia më e madhe që mundet me na godit neve. Dhe falenderojmë ju televizionin e Prizrenit dhe dëshirojmë suksese gjatë ti muaji ku do t'jeni pranë sofrave, shtëpive të çdo qytetari të Prizrenit dhe më gjërë ku do që kap vala e tëve Prizrenit dhe për të hyrë në secilën shtëpi, për të fol, debatu, diskutu rreth tematikave të ndryshme që kanë të bëjnë me Ramazanin, me Islamin dhe me kulturën tonë. Edhe në si bashkë Islame kemi ndjek nërsin, para prakisht, para se më kishë në pytje, që të bashkëpunojmë edhe këtë vit në televizionin Prizrenit, andaj drejtorin, stafin, të gjithë të ata të cilën mirën ju gjithashtu, ndëruari miku i Valon, që do të mirën i gjatë këti muaj me këto programe, ju falenderojmë, ju përgëzojmë dhe ju urojmë suksese. Krejt në fillim, i urojmë qytetarët, pasi që edhe si kryetari bashkisë Islame, po edhe si ditë të parë të Ramazanit, urojmë për një agjerim të lehtë, të mirë, të begat, shëndosh tjenë të gjithë ata që janë duke na shiquar, ndëgju, në përshtëpitë e tyre, të bashkohemi, të ulemi rreth sofrës së iftarit, të syfyrit, të ndiejmë këtë Ramazan, nga se kur të vijë Ramazani, neve në fillon shpirti, mendja, zemra, me pësu një ndryshim. Edhe jo me pa dyshime kam zgjedh këtë temë, unë kam preferu që të flasim rrëth kësaj teme, se vetë Ramazani është ndryshim. Pra, kur të vjen muaj Ramazan, ndryshon, se cili njeri ndryshon. Pra, edhe ajtë nashta që s'ka me agjeru fare, ndryshon në karakterin e ti. Pra, e din që është të arë një muaj, ku këtë muslimant, këtë rrethi i ti, e pësoj një ndryshim në tradit, në ushqim, në haje, në veshje, në jetë, në përditshmëri, në orar, në takime, në termine, etjere, etjere. Andaj, vetë Zoti e ka dalu Ramazanin. Pra, vetë Ramazani është i dalum sepse në Ramazan ka fillu me arë shpalja, në edhim, kur pejgamberi a.s. u mërzit, u idhnu, ndjehu një loj mërzije me popullin e vetë që ishin të zhytur një ignorancë në besim të kotë dhe çka bëri pejgamberi Arisam, shkoj u vetmua në shpellën Hira, ku aty i erdhi edhe shpallja edhe Kurani që ishte muaj i Ramazanit, ky muaj në cilën po gjendemi ne. Pra neve përmes Kuranit i cili ka ardhë në këtë muaj, e ka bërë të dallum, e ka bërë të ndryshëm, e ka bërë të veçantë muajin Ramazan, dhe na si musliman, na që e arrim, na që e mbrim shëndosh e gjallë këtë muaj, duhet të ndryshojmë nga se vetë pejgamberi a.s. vetë Zoti Xhelleshanuhu e ka dalu me Kur'an, e ka nderu Ramazanin me Kur'an, se Ramazani ka qenë një muaj prej
këtë muajve tjerë ka qenë njët para islamit, kurse me ardhjën e islamit, me ardhjën e Kur'anit, është dalum me Kur'an dhe përmes agjërimit, të cilin gjindemi një tash, sot, është dalum me agjërim një pjesë ditës, jo 24 orë, por një pjesë të ditës ku prej syfyrit deri në iftar. Nga se një hadith i pejgamberit a.s. na tregon se vetë Ramazani është ndryshushëm dhe ne duhet të kërkojmë atë ndryshim, pasi që edhe tema jonë është ajo dhe pyetja është në atë nivel, thot lidhen djajt, shejtanët, prangosin ata, dhe hapën mbyllën dyert e gjehenemit dhe hapën të gjennetit. Pra në Ramazan, vetë edhe gjenneti, edhe gjehenemi, edhe djajt, po ndryshojnë atë ritmin, atë përdiqmarin e tyre. Pra, po prangosin djajt, po hapën dyert e gjennetit dhe po mbyllën të gjennemit. Pra, neve Zoti, përmes pejgamberit alajhissalam, po na tregon, po na vendos, po na jep një sinjal që duhet të ndryshojmë, nga se po na përgatit terrenin për ndryshim, po na bën gati neve për ndryshim, sepse në Ramazan apo muslimani duhet ta ketë ndjesinë e kërkim faljes, duhet ta ketë ndjesinë e mëshirës, të rahmetit, por mbi të gjitha të kërkim ndryshimit. Sepse na 11 muaj deri sot, 11 muaj që ne kaluam prej Ramazanit kaluam, kemi kaluar për kohë mënyra të jetesës së ndryshme, kemi kaluar për periudha që ndoshta në herë edhe janë të kënaqshme, nuk janë edhe të mira, por ja që neve duhet të i përgjigjemi ftesës së Zotit Gjeleshanu, ku thot ud'uni festejib lakum. Pra këtë ajet Kur'anit ku Zoti thot më kërkoni mua, më lutni mua, unë do t'ju përgjigjem ju. Duhet ta kërkojmë më shumë Ramazan, sepse nëse Zoti po na thot më kërko mua, unë të përgjigjem, atëherë na duhet të kërkojmë ta e vendosim një hap para për ndryshim dhe duhet të kërkojmë atë ndryshim e sidomos në Ramazan që është prej kohëve më ideale, më të përshtatshme për shkak të rrethit, pra për shkak të hadithit që lexova paraprakisht se mbyllën fuqia e ndikimit të shejtanit tek njeriu, hapën dyert e xhenetit, pra të mëshirës, mbyllën të mallkimit apo të dënimit të xhenemit, krejt për rreth neve bëhet një përgatitje nga shpirtënore, hyjnore nga Zoti Gjeleshanu për të na bën neve më kërku këtë ndryshim që Zoti po na kërkon, thotë. Më lutni mua, unë ju përgjigjem. Pra, a je vetëm ti si rob që më kërkon ndryshimin mua? Hoxhë nderuar, pasi që jemi në ditën e parë të Ramazanit, pra nga ky rast, njeriu vetëm se tani më ka filluar edhe përgatitjet, si ato nga ana shpirtërore, po ashtu edhe nga ato që do t'i bëjmë fizike, pra pasi kemi edhe taravin, në vazhdimësi njeriu mundohet që të afdhuroj Zotin Gjeleshanu dhe të afrohet me veprat e ti. Pra, kur jemi tek rasti i ndryshimit, nga duhet të filloj kë ndryshim? Po, pa dyshim qysh në fillim të pytjes tuaj, apo përgjigjes time, po thamë se ndryshimi në start duhet filloj nga ne, nga se cili prej neve, nga individi, nga personi. Sepse Ramazani nuk na vjen shpesh, na vjen rrallë, një herë në vit, është një mysafir i veçantë, është një muaj i dallum, është një muaj që e presim me mall besimtarët muslimanët. Është një muaj që e dallon secili, secila familje, secili person. E thash edhe më herët, e dallon edhe ai që sagjeron, e dallon me një farë mënyre. Dhe ky ndryshim duhet fillojë nga secili prej neve. Dhe çdo kush që tu na shiqu, tu na ndëgju, duhet me kërku ndryshimin. Jo me u mjaftu me atë ndryshim që ndoshta e kanë nxënë prej vitit kaluar, por njeriu sa ka jetë, sa ka frymë, duhet me vazhdimisht me kërku ndryshimin për kahë mira, se asnjëherë nuk është boll, asnjëherë nuk është mjaft. Dhe Ramazani vjen për të na rikujtuar neve se na jemi rob të dobët, jemi njerëz zaif të krijuar, jemi njerëz nevojtar për Allahun Xhaleshanuhu, e sidomos në Ramazan, kur neve jemi të uritur, të etur, jemi të dobët, jemi të paaft. Pra, a ki ushqimin ta ulin sunehan, je i paaft, je i cungun për hirt Allahut, pra e bën ato. Dhe tregon se ti je rob i nevojshëm për dikë. Nuk je ashtu qysh ke qenë imat mujt i kalum, ke bosha, ke dash, ke hangrësha, ke dash, kur ke dash, ti je qu, kur ke dash, ti ke flet, kur ke... Jo, jo. Duhet me qenë në disiplinun, me pas një rend, me pas një program të jetës. Dhe njeriu duhet me ndryshu vetë vetën. Ramazani është këj muaj ideal që njeriu e jafut në mendje ndryshimin. Duke fillu nga gjumi, duke fillu nga ushqimi.
duke filluar nga takimet, duke filluar nga ibadetet. E të tjera është mundet me shkollista sa të donë. Dhe duhet më jarë kujtu se cilit prej shiquzve tanë tuaj, se Ramazani vjen edhe ka me shku, dikush ka më falë, më më shiru, dikush e jo. Thot pejgamberi a.s. në atë hadithin e famshëm që kanë dëgju, kanë edhe shiquzit tuaj, thot malkuar qoft ai njeri, ai besimtar, i cili hyn Ramazani dhe del, edhe nuk është i falër prej Zotit. Thot Gjibrili, thot pejgamberi, amin. Pra në të hadithin kur hyp tre shkallë në mimber, thot malkuar qofta i cili kur të përmendet emri të Muhammed, nuk thot salavat për ty, thot Allahumma salli ala Muhammed, pejgamberi thot me zon, amin. Thot ai i cili ka prindrit gjallë dhe nuk arrin me u kujdes për ta dhe nuk arrin me fitu duane hajrit, të prindve për shkak kujdesit tyre dhe në fund thot ai i cili e mbrin Ramazanin, hyn Ramazanit del dhe ky nuk është i falur, nuk i ka meritu faljen e Zotit për hir të agjerimit i ibadetit që ka bën Ramazan, thot amin. Me zon pejgamberi alayhiselam dhe individi duhet mos më meritu, mos më fut në asnjërin prej këtyre tre kategorimeve, por as pak në Ramazan, me hyr Ramazani dhe besimtari muslimani mos mendi një ndryshim mësme pas dhe vetën e ti nga Ramazani kalum, nga se Allahu Gjellëshanu neve në Kurani Kerim në thot, inë Allahe la ju gajiru bi komin, ma bi komin, hatta ju gajiru ma bi enfusihim. Nuk ndryshon gjendjen e një popullit, Zoti, nëse ai popull nuk dëshiron, nuk qëtë hap, nuk merë iniciativ për me ndryshu vetën e ti. Neve da duhet me ditë se që Allahu neve ka me na ndihmu në ndryshim të personalitetit tonë, kur dojmë me ndryshu për kahe mira, vetëm atëherë kur na e qesim hapin të partë. Nëse ne qëndrojmë, vazhdojmë me qëndru, në thojza, stoik në mosbesimin tonë, mos praktikimin tonë, me thonë ma drejtë, atëherë edhe Zoti ka me në nëneve në atë gjendje, sepse një ajet tjetër Kurani për më kujtohet për momentin, në thotë, ka me i harru Zoti ata që harruan Zotin. Pra, nëse një popull, nëse një person, në këtë rast, e harron Zotin, qoftë edhe një herë në vit në Ramazan se kujton që duhet me majtë Ramazan me agjëru, ose me kap fëmijët, me shku në teravih, me falë namaz, me ronë sejtë për Zotin namaz teravis, atëherë çysh ka me të mendu Zoti ty? Atëherë ka me të harru edhe ty Zoti. Andaj, duhet të me ndryshu personi, individi vetë, për mes ndryshimit të individit, na kemi raste shumë në qytetin tonë, në lagjën tonë, në familjen tonë, kur me ndryshimin e një të riu, të reje në familje, ka ndryshu këtë familje. Pra janë drejtu, janë udhëzu, janë bë më praktikant një familje tërë prej një personi që ka qëllu në familje ma dhe i devotshëm, ma besimtar apo besimtare, dhe ndoshta edhe këtë mahala janë ndiku prej sjellje se bukur ti, e kjo sjellje e bukur, ky ndryshim që na po pretendojmë me e pas, sidomos në Ramazan, është ma i letë për të pas mundësi si loj bonus karte, e përmendi shpesh edhe në xhami, thëm, është një bonus kartel Ramazani për ne. Na mundson, është më i lehtë ndryshimi, është më i lehtë fillimi i namazit, është më i lehtë edukimi i trupit, është më i lehtë leximi i Kuranit, është më i lehtë shkumja në xhami. Çdo gjë që e bëjmë për Allahun edhe për rrethin janë më të lehta sepse na mundsohet neve me pas një lehtësi të tillë se ndryshimi personi, njeriu duhet me ndryshu nga secili ves i keq që mund ta ketë pas deri tash në atë të mirë. Pra, mendja madhësia, dhënja me dorën tënde, pra sadakaja, falënderimi, etj. Duhet të ndryshohet. Nëse na deri sot nuk e kemi ditë me falëndëruar Zotin si person, si individ, në Ramazan është mundësia me ditë me falëndëruar për shkak mirësive që i kemi në tavolinën tonë. Pra, me ditë me thonë, o Zot, falënderoj për këtë të mirësi, se dikush nuk i ka. Apo unë agjerova 5-16 orë dhe nuk i pata mundësin më ushqy për tyre mirësive, dhe ja tash e kam, o Zot, falenderoj. Nga se ne, Valon Efendi, prej problemeve shpirtnore, psiqike, të mrençme, si popull që i kemi për shkakt mos falenderimit që i bëjmë ndaj Zotit. Pra kemi harru me falenderu Zotin. Dhe Ramazani vjen me na rikujtu neve se ti, si individ, duhesh me falenderu Zotin për këtë mirësit që i ki. Për shka? Allahu Gjellëshanu po thot me falenderoni nëse doni mja ushtu bereqetin. Pra, jeni falenderues, andaj
unë jam shtoj bereqet. Nëse si e falendërues, thashtoj staçoj bereqetin. Për atë arsye duhet njeriu nga një pozicion që ka qenë i keq apo i lig me kalu në një të mirë apo në një më të mirë se sa që është tani. Po gjeneruar duke unis dhe nga ju fjala e famshme, pra ndrysho vetën nëse dëshiron të ndryshosh botën, pra atëherë rasti më ideal, më i mirë është që njeriu të fillojë ndryshimin nga vetja. Ashtu. Pra, cilat do të ishin hapat kryesor ose hapat më të rëndësishëm në këtë drejtim që njeriu ta ndryshojë pra vetë? Po, padyshim gjithë muslimanët, besimtarët, muslimanë pavarësisht praktikës së tyre që e kanë, dikush më pak, dikush më shumë, fillimisht duhet të besimin në Zotin. Një shmërin ndaj tij, ta kenë saglam që thot populli, ta kanë në rregull. Duhet që besimit të tyre mos t'i përkasin, mos t'i prangjajn, mos t'i bashkangjojnë, mos t'i përzin me diçka tjetër përpos me besimin e drejtë në Allahun. Pra mos ta marrin ndërmjetësues dikë tjetër përpos Zotit xhelashanuhu. Pra besimi duhet të ndryshojë që të ndryshojë personi. Nëse kemi në besim problem, në esencë nëse kemi problem, atëherë nuk kemi mundësi me ndryshu sepse mbesim në vend, dhe më thonë levizim vetëm kemi levizjen në vend. Dhe besimi i drejt, besimi i sakt, sikur që besuan magjistarët në kohën e faraonit, në rastin e Musës a.s. Ata dolen përballë Musës a.s. si kundërshtar, si punëtor të faraonit, me mujtë me qujtë kështu, po kur e pan mrekullit e Musës të ndihmuara nga Zoti Xhelashanuhu, të ndihmuara me ndërmjetësimin e Allahut. Kur e pan se ajo çka po bën Musa nuk është diçka njerëzore. Dhe çka bën ta magjistar, i hoqën rrobat, i heqën ato në dorë shtagat që kanë pas ato farmjetet e tyne dhe ran sejdë dhe thanë ai besojmë për këtë momentit Zotit Musës. Çka bën këta? Këta ndryshun. Ta ndryshun besimin më së pari. Pra këta ndryshun në total, prej njerësire ardhen në dritë. Pra ndryshoi totalisht besimi i tyne. Pastaj kuptohet edhe praktika edhe të ngjashme. Pra neve na duhet me ndryshu mas pari, fillimisht me ndryshu besimin. Pastaj duhet na duhet pendimi padyshim. Në Ramazan është ajo koha më ideale, më e përshtatshme, më shpirtënore, më e mrençshme njeriu që në teravih, namazet ditore, namaz natë, namazi i sabahut në xhami me xhamat, e të ngjashme në ato kohët e syfyrit. Ato kohët kur edhe kemi mundësi ndoshta edhe mu vetëm në një dhomë në familje me kërku falje, me pendu për gjunahet, për mëkatet, me falë dy rekate namaz dhe me ngrit duart tek Allahu, me kërku falje, me u pendu me një pendim të sinqert, ku thot Zoti xhelashanuhu tubu ila Allahi tubatan nasuha, ju besoni për të pendohuni dhe te Allahu xhelashanuhu me një pendim të sinqert, sepse po thot la'allakum tuflihun në fund të ajetit, po thotë nëse doni më kon shpëtuam. Pra o ju që keni besu, pendohuni të gjithë te Zoti me një pendim të sinqertë. Nëse doni më kon shpëtuam, pra nëse do më shpëtu, kena më pendu. Kena më pendu për secilin, po Allah s'mund më thon kërkush prej neve se na s'kemi asnjë gabim, s'kemi, jo, na jemi gabimtar. Pra tash jemi njerëz, jemi krijesa të Zotit. Kena më gabu. Po çka kena më bë? Ka më ardhur Ramazani, kena më pendu. Kena më gjetë si rast ideal, rast madhor Ramazanin për mu pendu nga se mëshira Zotit është më e madhe. Zoti fal më shumë Ramazan. Pra, me gjithë si mundësi, si këto marketet që kanë ato farë zbritjet edhe neve na joshin me ato zbritjet 20-30-50% dhe na shka bëjmë në fund vit ose ku ta di unë, shkojmë blejmë do një robë, do një diçka e shfryzojmë rastin. Ma lirë me blej diçka për nevojat trupore. Dhe në Ramazan, Ramazani është ai muaj kur neve më kollaj mundemi, më lehtë mundemi më pendu, më lehtë na pranon Zoti pendimin, më shumë na fal Zoti. Dhe tjetra pastaj është leximi i personit që ka filluar tashmë ndryshu, fas, shkoll, duhet me lexu. Pak lexojmë, pak hulumtojmë, pak kërkojmë, më shumë po ndëgjojmë, më shumë po presim të gatshme diçka, duhet me lexu edhe vetë. Jo vetëm me lexu sepse futemi në çorsokaçe, YouTube-ja, TikTok-u, Instagrami, na e shkatrun në rinin, na e shkatrun në rinin me informata, me dezinformata, po flasë nga këndveshtrimi fetar, me bindje ideologjitë të ndryshme të cilat janë të pa kontrolume, të pa cenzurume, prej askujt dhe ato janë duke indegju rinia dhe pastaj ekstremizimi edhe gjona tjera pëndodhin duke indegju ato gjona, duke ishiqu ato gjona, pra të arsye njëra për pikave që duhet me personi kur të fillon me ndryshu, duhet me ledzu, vet me ledzu.
Pa dushim që kime pyt një hoqë, kime ndëgju një hoqë, e tjera, por edhe atë hoqë që ndëgjon kime i tregu hoqës lagës, hoqës fshatit, kime thonë ashme që kjo hoqëa e mirë me ndëgju se përna bjerë në YouTube me ndëgju në televizion, kime u konsultu. Tjetra, pastaj është nëzitimi në ndryshim, pra me thonë, ajtë se ta pres Ramazanin e arshem, këtë Ramazan përshkon në qështu, jo, të kemë ri gjallë është noshë në këtë Ramazan, kime ndryshu në këtë Ramazan. Kime nëzitu në ndryshim, sepse pejgamberi a.s. më thotë, në gjdo gjohë nëzitimi, ngutëshmëria, është e damshme për njerë juën. Për pos në qështet e ahiretit. Pra më ngutë për gjohë qështet e dynjohës është keqë. Se bo është pishmanë. Të shë apë se u nguta, pse e thashat fjallë. Kurse për qështet e ahiretit, për më ndryshu, për me pos sa më shumë iman në zemrë me fërcu, atër duhet të nëzitojmë. Edhe e fundit, si shkallë, si pikë, si hapë i mundshëm për ndryshim, ndoshta jo i fundit për nga rëndësia, ndoshta më e rëndësishme është ndryshimi i shoqërisë. Neve e dimë atë fjalën e popullit që thotë kallëzon me kanë porrin, kallëzoj kush je. Edhe pejgamberi sa më ka thonë, njeriu është në fenë e shokit të vet. Na duhet me ndryshu shoqënin, mas me u shku pas një shoqënie që edhe kur janë Ramazani, edhe kur është nuk është Ramazani, e kanë një standard të jetës. Na me shku pas një shoqërie që kur vjen Ramazani të thirrën telefon me shkun teravi, të thirrën telefon me shkumë ndryshu xhamiat nëpër teravi, me vizitu xhamiat. Kur thirrën telefon me hangun e syfyr bashk, thirrën telefon me hangun e iftar bashk, me u shku pas një shoqërie e cila e don ndryshimin dhe na kur e kemi një shoqëri të tillë, automatikisht futemi në atë rrjedhën e ndryshimit. Hoxhë nderuar, kurimi tek Ramazani padyshim, pra këto të cilët i përmbledhët janë shëmbëlltyra e një besimtari ideal, shumë të devotshëm, shumë të sinqert, po e rrekim ose po e ndryshojmë pak sfondin edhe të pyetjes, pasi që jeni njerëz dhe kryetari i bashkisë islame të Prizrenit, cilat janë aktivitetet e mundshme të cilat janë të përgatiten ose përgatiten pra në kuadrin të muajit bekuar të Ramazanit nga Këshilli i Bashkisë Islame këtu në Prizren. Po, unë kisha me bodhe thirrje për mes televizionit të Prizrenit të qytetarve që për aktivitetet tona, për ligjeratat të ndryshme, le të në përcjellin në përfaqet tona zyrtare, në webfaqen, në faqen në Facebook, në YouTube, kështu me radhë, që të informohen më detajisht për rrjedhën e programeve dhe programe tjera që mund të mos i ndjekin direkt live, që themi, dhe reprizat apo për përsëritja tyre tjetë gjatë ditve apo gjatë kohës ditës paraprake. Ne, si Bashkia Islame Prizrenit, kemi firmu të animon një standart të aktiviteteve, të cilat edhe xhamati ynë e din, na përcjellin, na mbështesin, na përkrahin, edhe që po kërkojmë përsëri edhe një herë, edhe këtë vit të na mbështesin, të na përkrahin. Mukabele, lexim të Kur'anit sy me sy, përmes imamve, përmes mualimeve, hoxhenicave, do të ketë në pothuajse në të gjitha xhamit, pothuajse në të gjitha xhamit, ku do të jenë të ndara për burra edhe për gra, në orë të ndryshme, për atë arsye edhe qytetarët mund të interesohen sot, ndoshta më konkretisht, për orën dhe konsultohen me imamin apo me mualimin e xhamis për orën e nisjes së tyre. Do të kemi programe përditshme në televizionin Prizren dhe televizionin Besa, në dy televizionet lokale që i kemi, të dhe programe të tjera të cilat do të shfaqen gjatë ditës, ku ajo farë simbolika tashmo e Prizrenit është krisja e topit nga Kalaja për me sinjalizu fillimin e ndërprejes e iftarit të agjerimit. Pra me fillu, me u ushqyen për tryezë, nga se në atë kohë të iftarit në Prizren, ata që se din, krijohet një qetësi absolute. Dhe një top i till, një krisje e till, një fshekzjarë i till, simbolizon dhe njihet pothuajse në gjitha vendet e lagjet e Prizrenit. Andaj, edhe aktivitetet tjera të shumta, iftare të ndryshme për nevojtar, iftare të ndryshme për bashkëpunëtorët në punësit e të ngjashme, dhe aktivitetet të ndryshme që nështë në gjatë kohës mund të i bëjmë. Hoxhë nderuar, pasi që jemi edhe ka fundi i emisionit, pra dëshiroj të marrë një mesazh nga ju, drejtuar gjithë besimtarve në kuadrët muajt bekuar të Ramazanit, por gjithashtu edhe gjithë të lishikuzve të televizionit Prizren, cilit do të ishte mesazhi juaj? Pa dyshim, mesazhi ynë edhe si prijes i institucionit, më të madh fetar në vend, në qytet të Prizrenit, edhe si hoxh, edhe si një mik, edhe si një qytetar i thjesht, është që njerëzit
besimtarët musliman, le të tentojnë me agjeru Ramazanin. Le të tentojnë me ullë në sofrat e sifyrët dhe tiftarit. Le të mundohen me e praktiku dinin e Zotit. Le të mundohen, le të jenë në saf të rreshtuar për krah islamit, xhamis, ezanit, fejës, Kur'anit. Pa dyshim që Zoti kam i ndihmu, kam i au lehtu, kam i pas një lehtësim. Për mesajë im ma kryesor, apo ata që kam ndu me e thanë është se edhe është dita e parë e Ramazanit, është emisioni i parë, për shpresojmë që gjatë gjithë muajt kalojmë shëndosh e mirë, kisha me kërku, apo mësë me thonë mesaj, me përthonë kërkes për qytetarëve të Prizrenit, me gjërë dhe gjithë Kosovës ndoshta, për kompetenca ime është me qytetarët të Prizrenit, letë mbështesin bashkësinë islame të Kosovës. Gjdo dedikim, gjdo sadaka, sadakatul fitrin, zekjatin, gjdo gjë që japin nga pasuria atyre, letë forcojnë bashkësinë islame. Letë shkon ajo tek nevojtarët, tek jetimet, tek ata që kanë nevojë, por përmes bashkisë islame të Kosovës, nga se është institucioni i vetëm zyrtar legjitim i cili i jep llogari qytetarit. Asnjë shoqat, asnjë organizat, asnjë fondacion nuk është përjetësisht me jetë gjatë në Kosovë. Të gjitha e kanë një jetë, e kanë një kohë kur e mbyllin shoqatën, e mbyllin organizatën dhe e ecin nga ato vende nga kanë ardhur, kurse bashkia islame, unë, ne, ju, të gjithë ne, ozhallarë që të dalin në këto ekrane, do të jemi këtu dem babadem. Do të vazhdojmë me qenë këtu, për këtë arsye duhet të mbështesim medreset, nxënësat e medreses, duhet të mbështesim fakultetin e studimeve islame në Prishtinë. Bashkisë islame, ne japim sadakatul fitrin bashkisë islame për me forcu institucionin e bashkisë islame përmes atyre pagesave ushqehen fukarat të cilët janë nën kompetencë të bashkisë islame, pra janë në listat e zyrtare të bashkisë islame. Andaj duhet që çdo qytetar ta merë si obligim që të e forcojë bashkisë islame përmes dedikimeve të tyre dhe një mesazh tjetër është le të vazhdojnë qytetarët edhe më shumë ndoshta të i dërgojnë fëmijët e tyre nëpër mektebe të xhamive. Le ta merr fëmijën në Ramazan, le të bëhet sebeb që ai fëmija vet më e mësu Kur'anin, më e mësu ilmihalin, më e mësu namazin, abdesin, salavatet e të ngjashme në xhamit e Prizrenit, nga se tani më e kemi fuqizu, por akoma më shumë bëj thirrje për prindërit që ta fuqizojnë ala më shumë, sidomos në Ramazan, ta gjenë atë mundësinë, atë kohën me i çu fëmijët, me i pru fëmijët në bashkisë islame, në xhamit e bashkisë islame, aty ku mësohet tamam që është duhet të mësu dhe kanë shpirtin edhe mendjen në rahat edhe prindrit, andaj le të jetë ky mesazh për gjithë ata që janë duke na shiquar dhe për gjithë ata që janë duke na dëgjuar. Këtar, faleminderit shumë që ishit së bashku me ne. Faleminderit edhe juve. Faleminderit për pjesën. Amin. Zot, sukses edhe juve gjatë gjithë Ramazanit. Faleminderit. Ndërmuar të shikues të televizionit Prizrenit, ishim së bashku me kryetarin e Këshillit Bashkisë Islame të Prizrenit, hoxhën tonë të nderuar, magjistër Besim Efendi Berisha. Për tematikat të cilën folëm gjatë gjithë këtij emisioni, pra ishin gjëra për të cilat neve në vazhdimësi do të na japin një ndryshim edhe në jetën tonë. Emisionet tonë të cilat në vazhdimësi do të jenë në ekranët tuaja përmes televizionit të Prizrenit, pra emisioni Kuvendet e Ramazanit do të jetë çdo ditë para iftarit në televizionin e Prizrenit. Emisioni këto të mundësuara nga Këshilli Bashkisë Islame të Prizrenit në bashkëpunim me televizionin e Prizrenit. Deri në emisionet e radhës, ju lëmë në mbrojtjen e Zotit Xhelleshanuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.